Mirëdita, mirë se keni ardhur. Jemi këtu gati për Shqipërinë. Siç e dini, pas zgjedhjeve kryeministri postoi një thirrje për gjithë të rinjt edhe të rejat shqiptare jashtë vendit, po edhe në Shqipëri, të cilët donin që të jepni një dorë për punët e mëdha të mandatit të tretë. Kjo thirrje për ndihmë në adresë të gjithë profesionistëve të zot, me shkollime dhe me eksperienca të spikatura nëpër botë, synon vendjen e jetë të përditshme të mësimeve që ne mësuam nga pandemia. Që distanca fizike nuk është as pak problem për të punuar së bashku, kur ne ndajmë qëllimet përbashkëta. Të gjithë ekspertët e fushave të ndryshme, me dëshirën dhe mundësinë për të dhënë kontributin e tyre për punët e mëdha të mandatit të tretë, janë ftuar dhe janë shumë çmimëpritur që të na bashkohen. Për të ngjitur Shqipërinë në majën kur kjo e fundit e meriton, kemi gjithmonë nevojë për bashkim të njerëzve të saj më të zot, të edukuar dhe patriot, e mbi të gjitha që duan të japin kontributin e tyre edhe në distancë. Për këtë sfidë që Edi Rama dhe shumica e re qeverisëse të dalë nga fitorja e 25 prillit kanë marrë përsipër. Reagimi i konsiderueshëm që ne patëm nga shqiptarët të zot që ja kanë dalë dhe vazhdojnë t'ja dalin mban, anë mban botës, por dhe djem dhe vajza me ambicie dhe me kurajo brenda vendit, na imponoi që ta kthejmë të nisëm në një program zyrtar, një program të mirëfillt të mandatit të tretë. Unë kam përgjegjësinë dhe nderin e madh që të drejtoj këtë program strategjik për burimet njerëzore të qeverisjes, të administrimit të pushtetit ekzekutiv në të gjitha nivelet. Unë, siç e dini, jam një shqiptare e kthyer nga jashtë për të kontribuar këtu në vendin tim. Dhe sot jam shumë e privilegjuar që t'jap kontributin tim për t'i hapur dyert shumë tjerëve që si puna ime kanë dëshirën dhe guximin që të kthehen në Shqipëri. Megjithatë jam shumë e lumtur të them që ka pasur shumë interes nga të rinj dhe të reja, jashtë Shqipërisë për dhënë kontributin e tyre, duke u kthyer apo dhe duke punuar në distancë për Shqipërinë. Ky program do të jetë i hapur pa afat. Kushdo dhe kurdo herë, çdo kush që do të kontribuojë, do ketë mundësinë të na shkruajë. Dhe si zakonisht, çdo aplikim do të konsiderohet me një angazhim maksimal nga kryeministri dhe nga kabineti. Dua të ndaj me ju se kolegët e Akshit kanë bërë një punë fantastike, me ritme të shpejta për të ndërtuar një platformë unike, që tashmë është e hapur për gjithë, dhe gjithë interesuarit mund të aplikojnë në çdo kohë, duke shprehur interesin e tyre, por edhe duke ndjekur ecurinë e aplikimit të tyre. Dua që ta shënoni gati për shqiprin.al, është platforma tashmë live ku të gjithë mund të aplikojnë. Dua t'ju jap dhe disa informacione mbi ecurinë deri më tani. Deri dje pasdite janë regjistruar gjithsej 701 aplikime. Nga fusha nga më të ndryshmet. Do theksoja fushën e shkencave ekonomike me 154 aplikues, shkenca egzakte me 118 aplikues, shkenca të jurisprudencës me 105 aplikues, mjekësia me 82 aplikues, teknologjia informacionit me 77 aplikues, shkenca sociale me 73 aplikues, si dhe të tjerë në numra më shumë më të vegjël, por me një bagazh cilësor në fusha si aviacioni, bujësia, turizmi e shumë të tjerë. Nga dënat më të fundit, 51% të aplikuesve jetojnë jashtë Shqipërisë, ndërsa 49% janë aktualisht në Shqipëri, por që kanë kryesisht një formim akademik dhe eksperienca profesionale që variojnë si brenda dhe jashtë Shqipërisë. Kemi realizuar tashmë 17 sesione dëgjesash me praninë e kryeministrit, ku kanë marrë pjesë 483 aplikues, të cilët kanë pasur mundësinë të ndajnë me ne eksperiencën e tyre akademike, profesionale, si dhe mënyrën se si e mendojnë kontributin e tyre në Shqipëri. Pra kemi realizuar takimet e para me 70% të aplikuesve. Gjithashtu ne kemi kryer takimet e dyta me rreth 200 aplikues, me prezencën e ministrave dhe titullarëve të agjensive, ku kemi diskutuar më në detaje të gjitha profilet e aplikuesve, eksperiencat e tyre, si dhe mundësitë e përfshirjeve me anë të tre metodave që ne kemi propozuar, si pjesë e administratës publike, si nëpunës digital, apo si pjesë e projekteve. Jemi duke planifikuar gjithashtu edhe hapësirat e përfshirjes dhe po bashkëpunojmë ngushtësisht me Departamentin e Administratës Publike për të siguruar konceptin në nëpunësit digital, si dhe për një draft reform për të krijuar një administratë shtetërore hibride. Mandati i tretë do të jetë momenti një hopi shumë cilësor në këtë drejtim. Qëllimi jon për të rritur cilësinë dhe ekspertizën e administratës publike, përveç të tjerash duke krijuar edhe një hapësirë për të rinjt profesionistë, është prioritar për ne. Dhe ky program është thjesht një nga mjetet në shërbim të kësaj iniciative. Shumë faleminderit. Erman Qori nga Raport TV. Sigurisht është diçka për të vlerësuar fakti që një pjesë e mirë e profesionistëve të rinj do të kenë hapësirën e tyre për të dëgjuar dhe ndoshta për të dhënë kontributin e tyre në çdo fushë përkatëse.
por a është marrë parasysh një plan konkret që këta të rinj, këta profesionistë të mirë shkolluar jashtë dhe me eksperiencë ndoshta në tregjet më të mira europiane dhe botërore nuk do të bien sërish në gratskën e burokracive në Shqipëri që fatkeqësisht janë konstatuar her pas here? Faleminderit. Shumë faleminderit për pyetjen. Në fakt ky ka qenë një format aplikimi ku ndryshe nga herë të tjera nuk hyn loj as partia, as miqtë, as kushurinë, as shokët, madje as largqoftarët e peshkut. Ne jemi mbledhur aty bashkë dhe jemi përpjekur shumë fort që t'i dëgjojmë ta trinj, ndajmë eksperiencën e tyre, të kuptojmë se nga vijnë ata. Edhe nëse më duhet të t'kthejë një përgjigje shumë e thjeshtë, do t'i japja raste konkrete dhe specifike të personave që tashmë janë bërë pjesë e jona. Unë mbaj mend një rast, ishte një vajzë nga Norvegjia, që ishte me specializim në ortoptisti, një nga 9 subseksionet e pjesës shëndetësisë, dhe ajo ishte norvegjisht për dëshirën për të kthyer në Shqipëri. Tani që flasim është kthyer në Shqipëri, po bën gjithë aplikimet dhe gjithë procedurat për të bërë pjesë QSOT-s. Ky është vetëm një nga rastet. Nëse do që të vijoj, kemi dy raste pilotësh me eksperjencë në Gjermani dhe në Itali që do të bëhen tashmë pilotët e parë të Albanisë me nacionalitet shqiptar. Kështu që realisht po i konsiderojmë aplikimet me një seriozitet maksimal, edhe po përpiqemi që të identifikojmë këta njerëz të mundësitë edhe kontributat më të mira që ata mund të japin për të përdorur si një vlerë të shtuar për të administratën tonë. Përshëndetje. Ornella Joti, gazetare nga 2 CNN. Zonja zëvendësministre, në lidhje me platformën që u prezantuat, bëhet fjalë vetëm për të rinjtë që studiojnë jashtë shtetit, ndërkohë që të rinjtë që janë aktualisht në Shqipëri dhe që shkollohen në universitetet shqiptare, duhet të shkojnë jashtë për të bërë një master dhe më pas për të aplikuar për të përfituar nga ky program dhe referuar kësaj që ju po bëni, që po mblidhni, le themi, kërkesat nga të rinjtë shqiptarë që janë shkolluar jashtë. A kini të dhëna se ku kemi më shumë nevoj në tregun e punës apo qoftë edhe në administratën publike, në mjekësi, cilat janë nevojat më të shumëta? Dhe një pyetje tjetër si zëvendës ministri i arsimit, meqense ka një interes të shtuar nga prindrit. Kur do të fillojë këtë vit viti i ri shkollor, meqense edhe nga ministri Akushi ushtojnë që do të kemi një fillim më herët për shkak edhe të plotësimit të mungesave gjatë pandemisë. Ka planifikuar ministria e arsimit se si do të jetë viti i ri shkollor, meqense ne jemi ende në pandemi? Faleminderit. Shumë faleminderit për pyetjen. Ndoshta do doja të përsërisja pak veten time për të përmendur statistikat. Unë gjatë fjalës time përmenda që 51% e aplikimeve janë fakt nga të shkolluar jashtë, që jetojnë jashtë dhe 49% e aplikimeve vijnë nga persona që tashmë jetojnë në Shqipëri. Kanë shkollim si në Shqipëri, po edhe jashtë shtetit. Pra platforma jonë ka qenë e hapur si për ata që janë edukuar dhe punësuar jashtë, por gjithashtu edhe për ata të rinj që kanë pasur eksperjenca shumë të mira, janë me rezultate të larta në Shqipëri dhe kanë dashur që të bëhen pjesë dhe nuk kanë arritur ndoshta të bëjnë pjesë administratës, nuk kanë arritur ta kenë mundsinë, ne edhe për ata kemi ofruar këtë mundsinë dhe i kemi dëgjuar. Ndërkohë lidhur pastaj për pjesën e përfshirjes së këtyre të rinjve, patjetër që administrata jonë do duhet thënë që nuk është ende në rezultatet edhe në ato pritshmëritë që ne kemi për të. Patjetër që po të marrim edhe të hedhim vështrimin pak më larg, do shohim që administrata ka qenë ku e ku, por tashmë kemi bërë disa përmirësime, kemi bërë disa ndryshime. Por kjo nuk do të thotë që ne jemi të kënaqur me këtë që është bërë. Ne duhet patjetër që të përpiqemi dhe të përfshijmë këta të rinj për të arritur dhe ngritur nivelin edhe stafin e administratës tonë. Dhe ky është qëllimi kryesor i kësaj nisme. Do doja madje të përgjigjesh edhe për pyetjen tjetër, por mendoj që jemi mbledhur këtu për një gjë shumë të rëndësishme, që është nisma gati për Shqipërinë, edhe do doja të fokusoheshim tek kjo sot. Është një mundësi shumë e mirë për të rinjtë edhe duhet fokusuar dhe përqendruar tek kjo temë sot. Pyesja në lidhje me të rinjtë shqiptar për të vazhduar atë që nisi dhe kolegja. Është viti i dytë që maturantët protestojnë për atë se çfarë u ofrohet tek provimet e maturës. A është menduar, a është vëzhguar, është parë se ku ka qenë problemi në këto dy vite në mënyrë që të mos ketë një protestë të tretë vitin tjetër dhe në mënyrë që këta të rinjtë të shkollohen në Shqipëri dhe t'i bashkohen programeve të tilla? Faleminderit. Sërish do të duhet them që pyetja juaj është shumë e vëndë, edhe besoj jam e bindur që do t'ju kthehet një përgjigje në një moment të tyt. Unë sot dua të përqendrohem te një iniciativë shumë e rëndësishme që është e targetuar për të rinjtë shqiptar, për të përfshirë të rinjtë tan, për të bërë të mundur që ata të kenë mundësinë të kthehen në Shqipëri dhe të angazhohen si pjesë e qeverisjes tonë. Shumë faleminderit. Ditë mbarë.